Brother Radio. Me një kolege shumë të dashur jam unë. I kam thënë një herë, dy herë të vi. Nuk kena e puqur momentet. Jo ka qënë e zënë me mëgjesi, pasaj me mbledhje, po, pasaj s'kam qënu. Dhe më në fund u bëmë. Jam shumë e lumtur që i kam zënë vendin. Dhe me thënë këtë pozicionin që ajo mban për shto mëgjes. Shiko, do me thënë, i kam zënë. Unë jam për para ti e këtu. Po, pa tjetër, ti e modele dhe shumë u frëmzime për gjitha ta që synojnë në radio, po edhe televizionin. Falim nuk deri, nuk e ta thënë këtë. Nuk e kisha fare në këtë kontekst. Okej, unë jam të këvëndi ku gjdo mëgjes, ne Ada i thotë mirë mëgjes gjithë shqiptarve ku do ndodhen, po për shdo darë, ki them unë mirë mbrëma dhe unë jam me mëgjesin, me të bukurën e mëgjesit në Ada. Edhe komplimenti im nuk është se ishte me skenar, po që nga në qike vështirë të zësh vëndin e dikuj tjetër, unë jam në pozicionin e kolegës time këtu. Bledi Sala, i përshëndesim edhe nesër në si presim të qojim në mëgjes. E dashur si e. Mirë, shumë mirë, shumë të bukur, shumë të freskët në mëgjes, nga ta njerëzit që kur e nisë për të bërë zapin e mëgjesit, e kaloj njerë nga kanalet shqiptare, njerë nga ato italiane, na da të jep një loj qetësie, shpirtërore, pastërtie, si e sapo dal nga dushi gjithmonë, sikur nuk është mirë dhe nuk është ngrefur shumë për të thënë mirëmëngjesi dhe gjithë. Shikoj, gjithësh, edhe nuk lyhemi shumë edhe nuk ngrihemi shumë, por sigurohemi që të paraqesim ato ndjenja pozitive, ato buzëqeshjen tek njerëzit, sepse kjo që thua ti, sapo zgjohesh do të çofësh gjërat bukura në televizor, nuk do të çofësh njerëz me nerva, siç ndodh zakonisht. Faleminderit shumë për komplimentin. Ke në portretin tënd atë pastërtinë dhe mirëmëngjesin shumë të dashur për të gjithë. Ndonjëherë mua nuk më pëlqen kjo gjëja, fakti që dukem më ëmbël edhe më e vogël për moshën që kam, sepse ndonjëherë nuk më marrin seriozisht. Edhe më duket sikur do më penalizojnë një çik në të ardhmen për të marrë më shumë përgjegjësi. Unë mendoj që është arma jote më e fortë. Jam kështu baby face, edhe njerëzit mendojnë që jam në gimnaz dhe ende. Po ti ke lindur në 97-ën. Të unë i bëjnë gjithmonë një googlim të ftuarve që kam, edhe pse për natën kam dëgjuar, kam parë shumë, kam ndjekur edhe përpara se të ishte pjesë e Top Media. Shikoj, kjo gjë më e bukur që mund të bësh në Google. Për shembull, Nada Muçaj Mosha. Nuk e di, jam kurioze të di për Nada Muçaj. Elona Duro, çfarë? 85. Çfarë kërkojnë njerëzit për ty? Emi mirë, po. 85. Nuk dukesh fare. Faleminderit. Dukesh 97. Faleminderit shumë. Okej, okay, mbaroj kjo pjesë. Unë i ftoj të gjithë njerëzit të bëjnë abonimet familjare apo premium në Digital, pse oferta është fantastike, minus 90.000 lekë të vjetra. E them unë se 90.000 lekë duken si pak, po janë gati 100.000 lekë. 90.000 lekë. Gati 100.000 lekë ulje nëse bëni abonimet premium familjare në Digital, i cili përveç gjithë gamës së gjerë të programacionit që ka, na ofron edhe dy kanalet 24 orë në shtat, Big Brother VIP 1 dhe Big Brother VIP 2. Bëhemi gati gjithashtu edhe për kampionatin evropian ku ka shumë feste dhe shumë emisione dhe programe dedikuar, kështu që të gjithë në Digital në këtë vit jubile 20 vite Digital. A mund të bëj një gjë të vogël unë, duke qenë se ne çdo mëngjes kemi hapësirën tonë ku flasim për Big Brotherin, edhe unë jam ajo që bëj siglën, nuk e kemi një efekt zanor, kështu që meqenëse se jemi në radio, ja, as skalet kemi, as skenar kemi, po kur të bëj këtë hyrjen. Bëj pak. Big Brother VIP Express. E kemi në Express. Në radio tani të kun, si do ta thuash? Big Brother, si do VIP Video. Kaç? Po. Big Brother. Big, po pse ndil me kë nuk e marr. Big Brother VIP Radio. E po s'është mikrofoni i ri. Jo, nuk është. Na ata buca i ti e sheh Big Brother shumë, e sheh për prime, e sheh si shumë të fiksuar pas ti 24 orë në shtat jose. Prime di kam gjithmonë, edhe pse në orën 1 mua më kputet pak koka, pra, nuk mundem më, sepse duhet të duhet të flësh herët për të zgjuar herët dhe si ja bën për ta parë dhe ndjekur dhe për të folur të nesme në program. Është për mbledhja dhe ngjarjet kryesore dhe ti shikon reagimet e banorëve në të njëjtin moment edhe opinionet që kanë opinionistët, po edhe vet reagimet e publikut, kështu që është interesante për të ndjekur dhe për të mos u humbur, e marta edhe shtuna, po në të njëjtën kohë edhe për shkak të punës, do duhet shohim ato videot ku ka gjithmonë debat te ku ka dinamika të ndryshme, nuk kam e fiksuar, nuk i shoh 24 në 24 se nuk mundem, kemi edhe punë të tjera. Unë shoh të drejtë. Mendova që me kalimin e javëve do më sfumohej pak, në kuptimin që si familjare, si ora ndryshoi, dita është më e gjatë, më duhet të ndjek dhe kurset e djalit, po e kam e shoh që e kam edhe në Instagram edhe shoh që gjithkohë sa herë ndodh diçka komentuar. E ti e kape para lajmin kur ndodh Big Brother. Sidomos pas orës 10 apo 11 aty fillon shumë loja e tyre.
edhe janë për të ndjekur. Nëse unë të pyes për 24 orëshën e fundit, je updateuar apo kam parë që Egla ka patur goxha debate në fakt, duket sikur ja ka vënë syrin Liamit, ajo e kupton që është në një nominim ku patjetër do duhet të dali dhe debati ka nisur që pas primit, në momentin që Liami prek diçka nga sendet e saj personale. Në këtë rast jep vëmendje Liamit për ta shpëtuar. Jo, është komplet e kundërta. Alianca e saj është me Lidin. E kanë uhatur që në fillim që Lidi u pozicionua me Romeon, por edhe me Eglën, gati gati filloi ta imitonte edhe në ato shprehit me spiridhule, ku diun, fjalë që fjalori që nuk e ka. Është fjalori më vete i Big Brother. Kështu që ajo ka menduar këtë. Loja e Liamit është totalisht e dështuar. Ju dha një mundësi fantastike nga paraburgimi të rikthehej në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, në Big Brother. Çfarë bëri? U pozicionua me Eglën dhe e tradhtoi në momentin që Egla u izolua tek dhoma e bardhë. Deklaratat e banorëve ajo i dëgjoi dhe Liami ishte ndër ata që tha Egla është person negativ, ka një fjalor shumë ofendues, kështu që unë nuk do doja që ajo të rikthej në shtëpi. Dhe këtë gjë e ka mbajtur mend dhe u mendoi që ajo është nga ato lojtare që mban mend çdo detaj të banorit. Dhe tani ka momentin për ta sulmuar dhe për ta nxjerr keq. Është momenti për ta sulmuar, sepse në të njëjtën kohë Liami nuk është i fortë si banor, edhe jetmiri e ka përdorur. Skena që bëri me Heidin dhe Romeon për ta futur mes çiftit, u mendoi që totalisht ishte zar, mund të themi, në dorën e jetmirit dhe shfrytëzoi se e pa më të menaxhueshëm në këtë pjesë. Ne kemi pyetur sot shqiptarët, ata që na dëgjojnë në radio, ata që na shohin në My Music, cilin nga të nominuarit mendoni se do të largohet? Cili nga të nominuarit mendoni se do të largohet? Në nominim ishin dy më pak të votuarit që u deshën të shpëtoheshin nga pyetja kush kë shpëtoni nga shtëpia e Big Brother. Dhe mbeti Liami me Lidin. Dy më pak të votuarit ishin Liami dhe Lidi dhe unë ju pyes sot kush mendoni se do të lërë shtëpinë e Big Brother, kush do të largohet. Për këto dhe të tjera ne do të flasim pas pak minutash se kemi publicitet. Gjithashtu në orën 20:18 pas fiks 3 minutash do të lidhemi me Prishtinën, me Kosovën, është Haki Kika. A e mbani mend si personazh? Ka qenë në Big Brother VIP 3. Google-oni në të njëjtën, në të njëjtin edicion ku ishte edhe Jetmiri, kështu që kemi shumë, por shumë për të folur. Publicitet. Në këtë program është Gaia Dental Clinic, klinika one stop i themun se aty gjeni çdo shërbim duke filluar nga grafia e thjeshtë dhe deri tek operacionet kirurgjikale në gojë, tek estetika, tek në i botox. Gaia Dental Clinic ju përpreta tja Anisa Kurti, është një doktoresh fantastike edhe për grup moshat e vejgjel. 069-77-577-577 është numri telefonit ku mund të telefononi dhe të linin takimin tuaj me mjeken Anisa Kurti dhe të tjerë. Shkojmë tani në Prishtinë, si që thash pak më parë, Haki Kika është me ne. Kaq shumë kohë pa folur, kaq shumë kohë pa dëgjuar, shumë mall kemi për ty kur unë të kam në Facebook dhe her pas here të ndjek edhe ndajm gjëra bashk, po ç'bëhet me ty Kika? Kika ishte pseudonimi yt në Big Brother, se ka nisur dhe një baz këtu në studio. Unë them që ke qenë ke 3, çuna më thonë ke qenë ke 5. Jo, kam qenë të treshi. Të treshi! E fiton bastin e Lona. Ke qenë në Big Brother VIP 3 me Jetmirin. Po. S'ka qenë VIP. Si? S'ka qenë VIP, nuk ka qenë VIP. Jo, nuk ka qenë VIP. Ka qenë Big Brother i thjesht. E dim këtë. Kika, çfarë bën ti tani në Prishtinë? Në radio, në vazhdon të gjitha angazhimet e tua? Po, pa tjetër, unë jam në radio, vazhdoj punën në radio, kështë kam qenë në virtuala, kështë që të këta isha të dëgjuhu ty e rana dhe në jasë në pasho zëtë të bukut të filmani, sëpse me që përën të radio tjeri pak fiksen. Të lutëm nëse ndryshon pak vënd për të dëgjuar edhe më pastër në këtu në studio. Nuk është se s'dëgjohesh, po të nga vi më mirë zëri jytë. Ok, atë është të provojt lëvizi pak. Provojt lëvizi është pak. Ok, atë në gjithë. Sa ko ka kaluar nga Big Brother 3, jo ai VIP, se jemi në Big Brother 3 VIP, si e ke ndjekur ti këtë edicion edhe të shkojmë direkt në temë për të folur për atë që ka pa mbrëm, një jetë mirë me cilin ti ke bashkjetuar, shkove shumë afër finales, një personazh shumë i spikatur ke qënë në atë edicion, dhe cili është komenti ytë, nëse është i njëjtë me atë që më ke shkruar, të ftoj të ndash. Jemi kurioz. Fakt, unë që ka fillimi kur e pyetja është këtu, unë zakonisht e shikoj pas kur kam qenë vetë në këto ditët në vitet në kam shikuar kështu Big Brother edhe Kika, na vjen shumë keq zëri yt në studio. Të lutem nëse ke mundësi të ndryshosh sërish vendodhjen, pozicionin.
Okej, okay, a të dëgjoni okay. Dhe të ngresh pak zërin ndoshta. Tani po, të dëgjojmë. Jam Enada Muçaj, sa harrova të thoja, po në po ndiqte në fakt, në po privat, nuk e dëgjuam çfarë. Në private kam diskutuar që jam Enadën me vajzën bukuroshe të mëngjesit, kështu që le të ndajmë së bashku opinionin tënd lidhur me Prime-in e mbrëmshëm dhe si thash me situatën e jetmirit. Të dëgjojmë shumë mirë. Jepi. A të dëgjoni tani zonën? Tani po. Po. Na thuaj. Okej. Atëherë të them që do të thonë që ideja është që tash në këtë ekspedicion të tip që po bëhen në këtë është shumë interesante, një personazh që futën, mësojnë pak më shumë prej jetës tyre. Për mua nuk është që ka qenë të fascinë shumë e madhe ku dikush futet, ose ku futet një e shfitus, ose ku të dilaj, por është shumë rëndësishme, është shumë rëndësishme ajo se çfarë cili është qëllimi i tyre. Dhe më konkretisht, si e komenton ti dje situatën e jetmirit? Ai ishte përballë Eglës pas disa debateve zënkave që patën me njëri tjetrin, u bë gati të linte shtëpinë e Big Brother, pastaj pasi diskutimit të gjatë jetmiri nuk del. Cili është komenti yt? Për mua ka qenë krejtësisht lojë tipike e jetmirit, sepse të njëjtën gjë ajo ka bërë edhe kur kam qenë unë. Domethënë, mënyra se si ai funksionon është duke fiksuar, duke shantazhuar, duke dëvizuar të tjerët, dhe ideja që praktikisht të futet me një edicion të që unë kam marrë dhe për të më shambull, a i vetë më shambull në të më tjapë. Pse mendon kështu, Kika? Pse mendon që nuk po jep një shëmbull të mirë, ndërkohë që edhe ai si të tjerët aty po lufton për të ecur përpara, por madje kjo ka qenë gjëja e parë që ka ndarë teksa futej në shtëpinë e Big Brother për dhënë një shembull të mirë në fakt që është pjesë e kësaj eksperiencë. Prandaj të them, Elona, që kur ti futesh dhe futesh me një shembull për të dhënë një shembull, ti do të ketë të shembulli. Për shembull, në edicione kur ti bisedë bashk ai për vendimin tim është shembulli në kësimension, sepse ai vetëm shembulli nuk mund të ishte për dikë. A i fitoj në atë edicion? A i fitoj, se kjo është shumë rëndësishme. A i fitoj në daj asë një banorori, asë në daj me, asë në daj asë kuj tjetër. A i fitoj duke shantazhuar, duke shantazhuar një sërë si shka thonë në drëmë që përvoj të shantazhuar të produksioni. Po pse e quan shantazhim në momentin kur ai thotë që Egla është nga ato personazhe që gjithmonë është toleruar, pavarësisht gjuhës që ka përdorur edhe faktit që ka përmendur edhe vajzën time, dhe kur vjen puna te fëmijët pastaj sigurisht ai shprin do duhet të reagoj. Kështu që mban një qendrim, ka një farë proteste, thotë unë mbyll gojën përballë këtij njeriu që gjithmonë tolerohet dhe me sa duket mesazhet që vijnë pastaj nga jetmir janë vetëm për produksionin. Pra është një sulm i tërthort. Tash ishte në radhë ti si tash? Po, unë jam Ada. Ndryshon zëri. Më fal, lutem. Po Kika, po. Të them këtë gjë që është zakonisht e rëndësishme qëllimi me cilin futesh. Dhe kur ti futesh duke thënë, dëgjoj se unë do futet për të bërë ndryshim dhe për të dhënë shembull të mirë për të tjerët. Atëherë është shumë e rëndësishme të dish se çfarë ke bërë përpara, sepse nëse ti kush nuk ka dhënë të një shembull të mirë të ndër, ka shumë pikërisht ai. Pra Kika, ti e sheh të njëjtin jetmir që ke njohur në Big Brother 3, shumë vite më parë, mbi 10 vite më parë, të duket i njëjti lojtar, i ashpër, bullizues, thua ti, shantazhues. Ai i ndrëmshëm, për shembull, ishte tipiku ai që unë njoh. I dërfa, kështë të përvën të bërë, tani s'ka lidhje me jetmirin. S'ka lidhje me jetmirin. Po mos ndoshta e gjykon pak edhe për faktin që u la Nudo brenda shtëpisë. Jo, s'ka lidhje. Jo, s'ka të bëj ajo. Kjo nuk ka lidhje fare me. Sa si mendon ti sa do të zgjas loja e jetmirit? Edhe sa ditë, javë e parashikon apo e sheh sërish në finale? Jo, nuk e mendoj se do të shkojë në finale, si është pasi mund të jetë kështu në rrugë të largohet. Perspektiva e kësaj ale ka pasur që nuk mundet, do të thonë aty e ka leta më të fortë. Për shembull, ai ka përmendur timin shumë të fortë. Dhe doni po ashtu shumë të fortë. Po, mendon që i ul pik para publikut fakti që ai tha unë dua ta lë shtëpinë, dua të dal nga dera e kuqe, e më pas tha më jepni kohë deri të shtunën. Dhe gjithë, ka duhet të kuptonin një gjithë që është në kërë një rëndësishme në momentin që fillon të bëhësh personazh, dëshiron të bëhësh protagonist,
Atër përdole dhe në strategjit e tjetë dëgjone të zonë total, në të bëjë këtë, në të bëjë atë, të pastaj është një pjesë e audiencës që ka, si në thonë, ka një lojë vatë në bëjë këtë zonë, dhe që në të vazhdimisht. Ok, Kika, nuk është se dëgjojmë shumë pasër dhe nuk është se na vjen shumë mirë zëri yt, ndaj do doja kur të ishe në Tiranë të vi edhe fizikisht në studio dhe kjo është një ftesë e hapur për ty si një koleg, një djalë i medias në Prishtinë dhe një personazh që siç e thash, shumë vite më parë ka spikatur në lojën e tij. Dua thjesht të më thuar cilët shehë në finale edhe të të falenderoj më pas për bisedën që patëm. Okay, atëherë me atë sa kam pa këta, të më thonë, besoj që të tjetë, të nga meritoni pa tjetë, të sukse, okay. Të thonë, kështë një të mirë. Egla, meritoni? Që të dhe Romeo, bashkë me Heidi, të më basë edhe kjo vajzë nga Italia. Heidi, Heidi. Pes finalistët e Kikës, e Hakik Kikës ishin këto. Tani vetëm një pyetje të fundit do doja, unë meqense përmendë Meritonin. A e ka këtë mbështetjen e madhe nga Kosova sepse të paktën kështu flitet, sikur ai ishte përfaqësuesi i vetëm aty në shtëpi dhe gjithë Kosova voton për Meritonin. Sa e vërtetë është kjo? Jo, do të ka ditë sepse ka shumë, po shumë nga Kosova që mbështetin për shembull Beg. Eglën. Interesante. Ka përballje fort. Qen ka përballje fort. Kika, të falenderoj shumë. Sigurisht që ka një mbështetje më shumë nga Kosova, po pse që tash të gjërat kanë ndryshuar dhe Prishtinë, Tiranës e Kosovë, Shqipëria është të funksionë sen. Nuk është që i shikojnë njerëzit, po dhe në thonë nuk është që shikojnë këtë ashtu. Qartë. Nuk kam pa për shumë shumë mbështetje për Eglën. Okay. Kika, faleminderit shumë i dashur. Të fala familjes sënde edhe gjithë të dëgjojmë gjithmonë më të mirat nga ty. Faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë. Para se të shkojmë në publicitetin e radhës, dua të falenderoj Luv Club, është linja e kremrave fantastike, 100% bimore, 100% organike me bimën e liçes që vjen nga Kina e largët, ambalazhohet në Gjermani dhe na sjell këto produkte kaq të mira. Dy aventurat e reja ishin Amabilis dhe Besja, parfumet e flokëve, ndërsa më e reja, më e freskëta fare që asun as nada si kemi provuar, po do t'i kemi shumë shpejt. Po dua shumë tani. Nga Luv Club Body Mistin që është hidratues, ka një aromë mirë, më kanë thënë, po duhet provuar me se zbën, kështu që mund të kontaktoni në Instagramin e Luv Club dhe ka këtë shkëlqimin që në verë duket një trup kaq i bukur, femëror, me forma të bukur apo edhe pak shkëlqyese. Ja, sikur më përshkove mua. Edhe mua duhet ky krem. Publicitet kthehemi pas pak me Nadët. Easy Pay dhe Ria Money Transfer janë aty me ju, për ju, për dërgesat e parave, por jo vetëm, gjithashtu edhe për pagesat e detyrimeve mujore, taksat e bashkisë, gjitha me radhë, drita, ujë, telefon, gjithçka që duhet të pagoni në fund të muajit nga ato detyrimet që, o Zot, kur vin ato faturat, ju a bën shumë të thjeshtë Easy Pay, ose nëpërmjet aplikacionit që mund ta downloadoni for free nga App Store ose Play Store, ose duke shkuar fizikisht në një nga 550 pikat që janë në të gjithë Shqipërinë, me një kartë identiteti në dorë dhe kryeni punë. Nga ana tjetër dhe institucioni financiar Financiar Noa feston 25 vjetorin e krijimit të tij që nga 1998 nga USAID, është institucioni financiar që është gjithmonë pranë njerëzve që kanë nevojë për para për të investuar në bizneset e tyre, fermere, etj. 17.000 klientë kanë numëruar për gjatë vitit 2023 dhe ky është një rekord i madh, ndaj edhe ka 29 degë në të gjithë Shqipërinë, kështu që gëzuar, gëzuar Noa. Gëzuar të gjithëve. Jo, ti nuk je me Neadën. Me kë jam? Studio është plot në fakt. Okej, okay, jemi në një lidhje të drejtë për drejtë me shpinën e Big Brother, është Eriola në mikrofon tani. Ko, Eriola. Eriola, ç'ishte kjo surprizë? Jam shumë si drejtë për drejtë me ty, Elona. Më thuaj e dashur çfarë po të do? Më keni të rurin e vogël. Nuk mundem më në këtë shtëpi. Do bëj half prop. Prapë, prapë, përsëri, janë të rejtë gjëra që nuk i duroj dot. Fantastike. Pa drejtësit. Pa drejtësit. Sot ke folura me roke. Në ominime. Po më vjen një fjalë tjetër me r. Nesër ka një ë në çdo. Nesër në Ada është në për portale. E të duket sikur ti. Kalojm pak linjën tek Meritone. Të lutem në shtëpinë e Big Brother Eriola, se nuk të shoh në gjendje të mirë. Të lutem, mund të më kalosh të flas pak me Meritonin? Dua ta pyes ai si po gjendet në Big Brother. Me ndroma gjithve, unë po duam të përshëndet pak. I nisën komar molli edhe tatu shumë e puthi.
fort, po, bra, qesh, a ka një pyetje për mua? Bra, bra, bra. edhe tjetër me këdo flasim që ti përshëndesim dëgjuesit ta. E, që, mun pi qik suma, që me thonë, këto Jona, unë jam nga Durrësi të shi, po nuk e foli mirë Shqipën. E do Romeo, ne du Romeo, se m'keni qmen të shi, do martohemi. Qik herët me thonë, po unë e du e puthin, për qenë shumë kjo quni. Nuk e dija fare që ishe kaq fani dhe kaq imituese dhe mirë. Si shpirt. I bën ti në mëgjes këta? I bëj, i bëj. Do të jeni gjumti kur i bëj. Çao, i bëj gjumti. Që shtat. Sapsit. Ja, nuk të premtoj, po nga tek të gjysma edhe të kap. Okej, për ty po e bëj një përpjekje të ndryshoj orar. Njada, ke ti të preferuar në këtë Big Brother apo të ndodhe ajo, si, ajo që më ndodhe dhe mua që erë pas ere më ndrohen, pra nëse në një javë jam me Eglën dhe bëm atë saj, pastaj them, "Oh, çifti më ka bërë për vetë, Romeo është shumë..." Po, këtë drejt sepse në fakt është në varësi të situatave. Në sytë e mi, për shembull, Meritoni si banor është rritur goxha. Mm-hmm. E kemi parë në të gjitha dimensionet e tij. Fillimisht dukej si ai personi që flirtonte me të gjitha vajzat e shtëpisë, mm-hmm. por në momentin që shkoi në krahët e Idnisës u stabilizua. Mm-hmm. Filloi të kuptonte çfarë ishte loja dhe e kemi parë në situatën e një prindi që kishte një kaos shumë të madhe për të cilën nuk e ndante dot me asnjë, ndërkohë që sulmoi edhe ofendoi pikërisht për këtë gjë. E një personi që arriti të dashurojë aty brenda pavarësisht paragjykimeve dhe çfarë do të flitej brenda po edhe jashtë shtëpisë dhe si do të ndikonte kjo në lojën e tij. U dha 100%, ka qarë pafund për Ilnisën edhe realisht ishte një moment shumë emocionues për ne që e pam atë prime, atë mbrëmje. Në të njëjtën kohë kemi parë në një marrëdhënie me një shok, pra dukej si një njerëz që gjithmonë përpiqej të rregullonte marrëdhëniet me njerëzit e tjerë. Me Romeo në këtë rast edhe kur pati debatet e dasmës. Do të thotë shumë fole për Meritonin. Je me Meritonin apo? Mendoj që ka evoluar, po jo se jam shpirtërisht, unë nuk e ndjej kështu me zemër, jam me këtë, jam fanse e çmendur. Okej. Më pëlqen Juli deri diku, sepse nuk e ka prishur imazhin e tij, edhe kjo është një gjë e mirë dhe një sfidë shumë e madhe për Sakoja aty brenda, por mund të them nga një karakteristikë për secilin nga banorët, se si janë përfshirë në lojë, çfarë gabimesh mund të kenë bërë edhe sa penalizohen apo rriten në sytë e publikut. Mm-hmm. Edi po ashtu është shumë e këndshme, sepse është një vajzë shumë e zgjuar, i arritur pikët edhe nga marrëdhënia me Romeon, pa. Por ndonjëherë kjo marrëdhënie e ka penalizuar Romeon. Po se si puth Edi. Okej, okay, falë, vazhdo. Se i thale Francesca, shkoni lapuni, da njiste vetëm ato dini të bëni. Francesca, ja, di kuptin. Francesca, jo, ajo Francesca, I like her. Êshtë gogja mistrece, në fakt. Por që, nëse do më pyesje për finalistët, unë realisht mendoj që finalen mund të kapi Egla, Juli, Meritoni dhe Heidi. Kjo është katërshja ime për momentin, me gjërat që ka ndodhur brenda aty shtëpi. Do me thënë Romeon... Riolën, Rozën i përjashton nga nuk ka qenë shumë, nuk ka qenë për ta kjo eksperiencë 100%. Roza është nga ato banore që është mbyllur në vete dhe në të njëjtën kohë ka shfaqur emocionet më të forta. Kemi ne një video që ka qarkulluar shumë këto 24 orë, video kur është një debat ashpër Romeo me Julin dhe Roza ka një shpërthim aty. Që thyen diçka, thyen gotën edhe thot mjaft. Janë bërë si buzuqet greke. Roza thyen, edhe Francesca kishte thyer një filxhan, po, duket. Po, u thyen disa gota e filxhan. Po është një video që ka qarkulluar dhe është parë shumë pas Prime-it mbrëm. Romeo bisedonte, ishte në debat edhe në sherr me Julin dhe si duket Roza, ja kjo është, ja, ta dëgjojmë edhe ndjekim. Edhe po ma e të fajnë mua. Po kush, po ti po i thumë. Po ma e të fajnë mua, kafsh, ti e kafsh. Ti e kafsh, ti e peqish dhe kesh, edhe u afrove. Ti e peqish dhe kesh dhe u afrove. Ti e peqish dhe kesh dhe u afrove. Mos, Roz, mos. Qetson, di moj, qetson, moj, edhi vet, moj, qetson. Shika, unë kam vështirën, kjo lidhet çik edhe me traumat personale që mund të ketë individi. Edhe Roza nuk ka qenë e rezervuar te kjo pjesa, ka folur shumë. Që vërtet, po edhe unë dje kur realisht po mendoja që edhe unë tisha aty do thoja mjaft. Mjaft, madje nuk e di se çfarë shpërthimi, një shpërthim të ngjashëm do kisha. Nuk e di, mjaft, mjaft, se vetëm Roza synon tani të ketë atë qetësinë edhe atë ambientin që i krijoi Big Brother një moment që ishte kontakti me natyrën. Kështu që unë mendoj që për atë loj është konsumuar dhe më mirë të jetë afër natyrës sesa aty brenda. Nuk do ndikoj pozitivisht kjo eksperjenca nëse vjen për Rozën. Ka disa ditë në fakt që nuk është në gjendje shumë si të mirë. Si e bezdisur. Si e bezdisur, e mërzitur, e lodhur, nuk e di. Po personazh interesant ka qenë edhe deri këtu. Po, e këndshme sepse ka guxuar, krahasuar me banorët e tjerë që gjithmonë janë të rezervuar në gjërat që duhet të thonë apo nuk duhet të thonë, imazhin edhe përshtypjen që duhet lënë te publiku. Roza është e hapur, i thotë gjëra troç, këtë e ka bërë edhe jashtë shtëpisë.
por si finaliste nuk e shoh. Nuk e sheh. Max Optika është dyqani, rrjeti më i madh i dyqaneve në Shqipërinë, Kosovë, Maqedoninë, Veriut, është dyqani ku gjeni pa dyshim koleksionet e fundit, të cilat mund t'i blini edhe nëse ju duhen pak para aty në dyqan, zjeni zgjidhje duke marrë një kredi me 0% interes ose duke blerë në maxoptika.com online, ja tek shfaqen edhe për ekranin e My Music koleksioni më i ri, i cili edhe për pak ditë është me minus 50% ulje. Jo në të gjithë gamën e koleksionit të ri, ka edhe nga të shkuarat, po gjithsesi një palë syze, se di këto të fundit Gucci apo ishin ca më jo shumë të mirë. Okay, ne shkojmë publicitet, kthehemi pas pak. Dhe në këtë pjesë do ndalemi te kush del të shtunën. Pyetje interesante. Yeah. Në fakt më pëlqeu shumë logjika jote, tani që po mbaroj me erdhën tensioni. Përballja është Liam dhe Lidje. Shife, shiko, cili nga të nominuarit mendoni se do të largohet? 53% ka votues për Liamin dhe për Lidin 47%. Tani votuesit ndajnë të njëjtin mendim me mua, kjo për shkak të situatave dhe asaj hyrjes që bëra në fillim ku thashë nuk ka qenë ndonjë banor shumë i fortë, i ka kaluar ditët e tij brenda shtëpisë, është konsumuar edhe po del, po ndoshta jo me ceremoni urojmë, edhe pse Egla ishte vënë këmba këmbës. Kurse për Lidin po i jap vetëm një shpresë me iden që ka shumë pak ditë aty brenda. S'ka treguar shumë do të thuash. Nuk ka treguar nga vetja apo tjetër, një surprizë apo një histori shumë interesante, se mendoj që ai djalë duhet të ketë diçka interesante për sa kohë është bërë pjesë shtëpisë më të famshme në Shqipëri, se gjithë synojnë kush është VIP, më kupton? Kështu që po jap një shans Lidit, edhe mendoj që realisht mund të dalë. Po si ti pas kanë dhënë shans 53% e votuesve tan që kërkojnë Liamin të dalë, e ka penalizuar pak dhe situata ajo skema me Jetmirin, Heidi Romeo, domethënë pak ditë më parë kam përshtypjen Liami ishte një nga personazhet më të paktën në familjen time më të urryer. Çfarë bëri vajzës si thashë edhe si folja manjak. Kështu etiketuan. Po shiko, mund të jenë edhe fansat e Romeos ose të Eglës që duan të shpëtojnë Lidin dhe prandaj mund të jemi në këtë lloj votimi. Ndoshta edhe ky. Sepse edhe marrëdhënia e Liamit me Romeon, me Heidin, por edhe me vetë Eglën nuk është aq e mirë. Kështu që votat shkojnë që Liami të dalë nga shtëpia dhe për sa kohë Lidi është pjesë e aleancës apo e misis. Egla Romeo sigurisht do mbajnë Lidin. Po çfarë kanë thënë votuesit tan online një nga një? Ja të ndajmë disa mesazhe. Liami thot Alketa. Lidi Arbri. Thjesht emri. Po, Lidi, Liami. Liam. Prap për Liamin një tjetër mesazh. Elona, Liami. Ti kë mendon? Po këtë unë mendova Lidin, po tani po ndryshoj. Një emër një arsye. Gjitha mesazhet më thonë është kot të ti pasqyrojmë dhe të tregojmë gjitha se të gjitha janë për Liamin, vetëm një ishte për Lidin. Domethënë e interesuar jam ta njoha të djalë, edhe më nga afër dhe me këtë historinë e jetës, me linjën e jetës, edhe me një surprizë të bukur, po edhe ti shoh në tim, më duket pozitive dhe sjell nota qeta të bukura aty. Po vishet lezetshëm. Kurse Liami e ka kryer jo një herë, po dy herë këtë gjë. Kështu që surprizën me prindrit e mori. Po, është për të. Edhe një party techno besoj do ja bëjnë kur të dalë. Ose se bigu festa të çaj. Si është puna me të ftuarit në Wake Up? Vin, zgjohen? Po, është pak më e vështirë të dalin nga shtëpia dhe të vinë tek ju sapo për ata që janë të rëndësishëm dhe nuk zgjohen, funksionon dhe regjistrimi, po supozoj mos ta thonë këtë gjë. I tregoj të gjitha. Tek slas gjë pastaj. Sigurisht që kanë ata që vinë me dëshirën më të madhe, edhe për faktin që jemi ne të tre, edhe besoj që edhe nga ekrani përcillet kjo energjia pozitive, po edhe kimia që kemi me njëri tjetrin, kanë ata të ftuar që vinë. Me zor ju hapet goja. Po gjithsesi ne jemi tre, kështu që i mbysim me pyetje dhe me përgjigje ndonjëherë. Se ç'të bësh, edhe puna. Kjo video çfarë tregon? Ku jemi këtu? Në shtëpi, Darka e famshme. Ku jemi? Faqe bukur. Të vdes pa ju me Franceskën dhe Meg. Të vdes kur ti ndyrsira ime. Vetëm dashuri e tutje ke nga unë. Dashuri duke i thënë ndyrsir? Dashuri. I promise. Mos ndoshta edhe Franceska ndjen që ditët e saj janë të numëruara tani edhe i duhet të luajë më egër se. Shiko, kam përshtypjen kjo është pjesa ku ajo edhe përplasa të filxhanin, njësoj si Roza që bërin çik zhurm, duke qenë se grupi ose rrethi po ngushtohet, Franceska po bën këtë gjë, po ju sulet të gjithëve. E kam parë në shumë situata, përball Julit, përball Hedit që ka dhe konfliktin më të madh, po ashtu me Eglën, Egla që thotë unë se marr në konsiderat fare sepse është një zhgarrë
Ravi nuk më pëlqen si vajzë dhe ka patur pafund debate në të njëjtën kohë edhe me Romeon, Romeo që fillon e imiton nëpër shtëpi me theksin britanik, kështu që mendoj që strategjia e saj është kjo, ti ngacmoj të gjithë nga pak dhe realisht është një super mistrece, siç e kemi parë, sepse po tu qep Francesca nuk të ndaj. Si majdanozi pas kapuca, thot Egla. Po nuk ka nesër në wake up. Çfarë ka nesër në wake up? Yes. Kur s'ka leta, t'lutëm. Rike është? Kemi... Që ta marru? Moj ti, se s'ka leta këtu. Po këshu më tha, do ike në wake up, tha. Rike është në wake up. Ok. Dhe është ekskluzivisht për wake up-in. Ok. Nesër në mëngjes. Nesër në mëngjes mos umbis një wake up me në Adër, me Blendin edhe me... Engine, moj. Është engine, është. Jo, nesër. Po është gjithmonë, është në zemra tonë. Po që kur ka rike nesër të engine. Gjithsesi, jo vetëm për këto, po për shumë të tjera, unë zgjohem në mëngjes me wake up edhe është shumë këndshëm ta nisësh ditën me tre njerëz që gjithmonë pasqyrojnë pozitivitet, siç e thash në fillim të programit. Faleminderit shumë që erdha. Faleminderit që na ndjekë dhe shumë faleminderit për festën. Nuk ishte thjesht një ndeshje e kthimi, domethënë një qok, një qok se. Se ishte të shkruar më përpara. Dhe me zi që priste e të dhja, sepse je shumë e këndshme dhe ti je shumë pozitive. Po ke zgjedhur ti je në mbrëmje. Inshallah 12/8 e zonin e tjetër. E natën e mirë Big Brother Radio kthehet nesër darkë, ndërsa Wake Up është nesër në orën 7 me Nadën, Blendin, kaq. Për nesër.